13 muaj më pari, shportiri dhe ish drejtori vlazni Armir Grima u arrestua duke u akuzuar për trukim deshesh, si dhe pjese një grupi kriminal, deri sa më vonë mori pa fajsin duke u liruar nga të gjitha akuzat. Pas gjithë këti galvari, Grima rëfen këto muaj të vështirë në jetën e ti. Të sjallët si, si në film të kalen për asyve gjithë gjo që nga i zeni i vitit kalun, gjithë gjo që u kalu, gjithë stres gjithë do... Po këtë për vete, për familjen të janë të e po të thojë matë ma të zezët familje sonë. Të ndërëtën asë nëmët nuk, isha, nuk i kisha mëndu që mund më të ishën pjesë atë në akuzat. Dhe sa so shtetit kërkon më përbohet me këtë situatë, normalisht duhet përbohesh. Më është dëmtuar komplet imazhi i familjes, sepse ashtu siç është rënë për mua, është rënë për prindërit e mi, është rënë për fëmijët e mi. Edhe prindrit e Armir Grimës shprehen se kanë pasur një tronditje të madhe këto 13 muaj derisa djali i tyre u lirua nga të gjitha akuzat. Krejtë po u alarmuan fëmijët, u alarmuan grat. Vet kam kaluar disa peripeci te nga shneti. bëna zemra gurtha se shkoj mas 70 të sa vjeç po shkoj është atje në burg. Po het pa që shkoj më pak në burg. Ishte një shumë ran. Nuk më ojë më dhe as nuk se më dhan zemrë të shamos bërtit ti se na vetë shtash në shkoshë më mit. Te buna në bashtinë ashtu se e kaluam mirë boll, nëse si. Shna i Armir Grima është zyrtarizuar sërish si trajnjeri komtare së femrave dhe do të vjoj rrugëtimin e ti në sport.